Të dëgjoj. Po, çfarë po ndodh aty, Klodi? Bindaja janë duke udhëtuar, në fakt duke marshuar protestuesit tashmë te zona e 9 kafshëve, në drejtim apo bile pak a shumë unaza e vogël, pas janë kthyer nga drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit, tashmë kanë dalë te zona e 9 kafshëve dhe më pas do të vitin në drejtim sipas të zonave paraprake në drejtim të drejtorisë së policisë së Tiranës. Pra, ky është pak a shumë generali që na zgjon deri në këtë moment dhe do të ndihet përgjatë pjesës së mëshirit siç na shton nga organizatorët, do të ketë një ndalesë përpara policisë së Tiranës dhe të gjitha gjasat janë që protestuesit të rikthehen sërish përpara godinës së Pra, edhe një herë të lutem, Klodi, do të ketë një ndalesë ku? Do ketë një ndalesë tek drejtoria e policisë së Tiranës, në zonën e Mësimshurit të Andej, edhe pse nuk është e përcaktuar dhe detajet u mbahen të rezervuara nga ana organizatorëve, një burim ka një zyrtare se protestuesit do të rikthehen sërish përpara godinës së kryeministrit. Këtë mbrëmje, protestuesit nuk janë ndaluar tek godina e parlamentit, për faktin se ju e dini, në protestën e fundit kombëtare të Partisë Demokratike pati problematika sa i përket besimtarëve për faktin se xhamia namazgjas është ngjitur me godinën e parlamentit dhe nga përplasja me protestuesve dhe shtetit ju po shikojmë tashmë besim nga pamja që sjell operatori jonë Zindaja, vjen të hedhin hepa sere molotov tek kazanët e flerave për krijuar pas të bijuar mashinin në drejtim sikur se ta komprim tashmë tek thuajse jemi në zonën e nënstatëve dhe po marrim besimin për tek Hotel Tirana dhe të fundit trajtore në drejtim të Bankës së Shqipërisë. Pra do të jetë një segment deri diku i gjatë, Klodi, apo jo, që do të rrugtohet tani, kështu që. Përndajtë deri 3-4 orë që nuk gjatë e gjatë që proteste kësaj mbrëmje të sotme, ju dini që ka nisur në orën 18 dhe është duke vijuar edhe deri në këto momente, sikur se thash janë duke marshuar, zoti Berisha ka marshuar për gjatë gjithë kohës bashkë me të gjithë mbështetësit e qytetarët, nuk ka pasur fjalime sikur se herët e tjera, policia është pak e pa organizuar nëse mund ta them kështu, sepse në momentin që protestuesit prezantojnë policia më njëherë është vendosur automjetet, jo vetëm automjetet bashkë me efektivët brenda, por edhe me makinat ngjeste, po po ashtu është përdorur përpara godinës së policisë së shtetit, është përdorur edhe gazi thellës për shkak të një konfrontimi që ka pasur mes protestuesve dhe forcave të policisë. Tashmë marshimi po shkon në qetë, ka pasur ndalesa sikur se thash përpara parlamentit të Demokratikë për ndana jo vetëm të qytetarëve dhe besimtarëve, por edhe nga Komiteti Misionar Shqiptar që të distancoheshin nga akte të tilla, sepse nga përdorimi i gazit të thellës pati edhe një ndihmë, nëse mund ta them kështu, të besimtarëve në xhaminë e namazgjas në një rast, por u prendua edhe një parti molotov mas nga ana e protestuesve mbi çdo kazan tërave të vendosur, mirë duke marshuar në fakt me automjetin tonë për të shpjeguar të gjithë përditjen e tyre. Ajo që arbetet për të parë është se në fakt rrugor nuk është prezantuar dhe nuk është ndaluar kalimi i automjeteve, që do të thotë se mund të ketë problematika dhe evitim të shoferëve nëse do të bllokohen në trafik, sepse përgjatë gjithë kësaj kohe nuk ka qenë një masë e madhe nga ana e policisë së shtetit, dhe për këtë arsye normalisht është bllokuar, janë ndaluar tashmë sikur se shikon nisida tek në kafshë, janë ndaluar të gjithë protestuesit, nuk po marshon, do të përpiqen të afrohen sa më pranë tyre për të kuptuar nëse do të avijojnë këtë trajektore apo jo, por nga ana tjetër duhet kemi parasysh nëse operatori Daja mund të më fiksoj momentin, janë automjetet të cilat nuk janë pranuar të qarkullojnë. Pra akti rrugori rrugës së Tibrës nuk është ndaluar qarkullimi, nëse operatori mund ndihmon, janë pikërisht këto momente, pra është një akt i cili nuk është prezentuar qarkullimi, ka mund të krijojë problematika në lëvizjen e protestuesve. Megjithatë, ata kanë thënë sikur se na ishte paralajmëruar nga organizatorët të krijojnë lëvizjen në drejtim tashmë të Bankës së Shqipërisë. Dhe më pas në drejtim të godinës së policisë së Tiranës. Ajo çfarë mbetet për të saktuar në këtë trajektore që ne po ndjekim,
protestuesit sovjetit është ndërsia e Partisë Socialiste. A do të ndalohen protestuesit, a do të ketë një konfrontim mes protestuesve dhe ndoshta mbështetëve të Partisë Socialiste, kjo mbetet për të parë, sepse jemi duke mbritur, por nga ana tjetër, nëse do të arrijë ta transmetojë në kohë reale, kemi edhe një bllokim të aktit që ne do atë ndodhemi pikërisht pas zotinës së Hotel Dalti, duke qenë më fal zotinës së Hotel Tiranës një zotinë e njohur, por rruga nuk është e bllokuar nga policia e shtetit. Kem ta fokusoj këtë moment për të parë nëse do të lejohet protestues, pra nëse operacioni Daja na e fokusoj, është një patrull e policisë së shtetit që ka bllokuar të atrugor, sepse nëse lëvizin në këtë trajektore, duhet kemi parasysh që ndalesa e radhës është sedia e Partisë Socialiste. Në fakt u lakua Klodi pjesa e selisë Partisë Socialiste sepse ishin marrë masa, aty ishte fortifikuar sikurse ndodh me kryeministrinë në protesta të tjera, apo siç ndodh zakonisht. Po, patjetër. Vetëm një moment, lutem, është zoti Noka. Kryengritja paqësore vazhdon, pavarësisht dhunës dhe gazit të qiellës, pavarësisht se Narkoproda urdhëroi që të bllokohej marshimi, asgjë nuk e ndal marshimin e qytetarëve të lirë në kryeqytet. Siç e shikoni, çdo gjë që ata kishin bërë skenar ju ka dështuar. Tirana është në duart e qytetarëve. Kryengritja vazhdon në mënyrë paqësore, askush nuk do shpëton dot lëkurën, as me gaz, lotësiellës, as me ujë, as me spraj, as me asgjë nuk ja shpëton dot lëkurën Edi Ramës dhe organizatës së tij kriminale. As Narkoproda, as banda e tij në policinë e shtetit. Ne jemi të vendosur në rrugtimin tonë dhe asgjë nuk na ndal. Ndaj e denoncojmë. Do marshoni sot paralelist? Ne jemi në marshim. Tirana u takon qytetarëve dhe jo barbarëve të pushtetit. Marshim në Tiranë. Rrugët e Tiranës, të gjithë rrugët e Tiranës do të jenë të qytetarëve. Vazhdojmë. Tirana është në duart e qytetarëve, kjo është një kryengritje paqësore, është shprehur sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike zoti Noka, i cili tha se asnjë lloj forme apo mase që mund të marrë policia e shtetit nuk i ndalon protestuesit duke vijuar e duke ecur. Mirë, lidhem tani me Osman Stafën në këtë çaste për të marrë tjera informacione prej tij. Osman? Nisida po vijon rrugtimi, tashmë jemi në ato që quhet si unaza e vogël e Tiranës, ku është duke, pra protestuesit janë duke u drejtuar në drejtim të rrugës Durrësit, rrugës së Kavajës apo edhe daljes në unazën e Tiranës. Pra nuk dim do të ketë apo jo një kalim dhe ndalim në selinë e Partisë Socialiste, ku kreu i Partisë Demokratike ka paralajmëruar pra Edi Ramën se gazi i hedhur në selinë e Partisë Demokratike nuk do të mbetet pa përgjigje, e nga ana tjetër është drejtoria e policisë së Tiranës apo edhe Ministria e Brendshme. Të paktën janë këto institucione në drejtimin ku ne jemi nisur dhe nga ku Partia Demokratike i ka akuzuar, pra si policinë e Tiranës, po ashtu Ministrinë e Brendshme, apo edhe socialistët, Partia Socialiste të drejtuar nga kryeministri Edi Rama. Ndërkohë që ka her pas here shpërthime të molotovëve, që nga momenti që nisi protesta, të cilët janë hedhur nga protestuesit në koshat e Tiranës. Nuk e di, dëgjohem? Sepse është edhe vështirësia dhe ndoshta nuk dëgjohem mirë. Po dëgjohesh, po. Okej. Që në momentin që nisi protesta tek bulevardi Dëshmorët e Kombit, fillimisht tek Selia ku ishe, në fakt, deri në këto çaste ku po rrugtohet, a shikon të kurjet protestuesve sepse nga ekrani nuk duket kështu. Pra po ndiqen protestuesit, po ndjekin liderët e opozitës. Pra po ndiqen. Tani qartësisht nuk mund ta them dot nëse ka apo jo protestues që janë larguar, duke qenë se në vendi ku ndodhem
ka protestues, ju mund ta shikoni fare qartë edhe nga pamjet. Po, nga e ekrani drejt për duket drejta që jemi sikur duke po u ndiqen ofruar. liderët e opozitës gjithkohës, po. Kjo është ajo paktën çfarë ndodh në këtë vend ku ne ndodhemi, pra drejtuesit e Partisë Demokratike janë duke u ndjekur nga mbështetësit e tyre dhe tashmë jemi në drejtimin e 3 institucioneve. Do mbetet për të parë se drejt kujt institucione do të shkohet. Pra është Partia Socialiste, është Policia e Tiranës, pra Drejtoria e Policisë Tiranës, e po ashtu edhe Ministria e Brendshme, e cila gjithashtu është një nga institucionet e tjera që Partia Demokratike e ka akuzuar si të lidhur me krimin e organizuar, ndërkohë që e theksova edhe pak më herët, është kërkuar nga drejtuesit e Partisë Demokratike të ndiqen këta flamuj kombëtar, pra mbështetësit e tyre do duhet të ndjekin këta flamuj. Janë 6 flamuj kombëtar të cilat qëndrojnë pas drejtuesve të Partisë Demokratike dhe është kërkuar pra protestuesit të ndjekin këta flamuj për të pasur më të kollajt pra marshimin e tyre. Pra është cilësuar kjo një protestë marshim e cila është duke vijuar tashmë në unazën e vogël të kryeqytetit, teksa në anë të koshave, pra ose më saktë në kosha, hidhet molotov, pra shpërthehen koshat dhe pra vjen flak koshat e mbeturinave. Kjo është ajo çfarë është duke ndodhur në këto momente, ndërkohë që pas situatës së vështirë ku gazi lotësjellës sprapsi protestuesit tek policia e Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit. Paktën kjo është ajo çfarë ndodhi aty ku policia përveç gazit lotësjellës përdori edhe ujin për të shpërndarë protestuesit dhe për t'i sprapsur ata.